Falemderit, falemderit pranvera për linjën. Po ç linjë ose. Po le linjën ti po na mbajtë deri këtu 3 orë buri dhe na the jo intervista kemi prisni dhe Rion Velia i pranë. Do bëj nami, nami do bëj. E kishim plan do bërim intervistë live me Rionin, po fatkeqësisht patëm ca probleme teknike. Ca probleme teknike. U lidhëm pak më vonë se ç'kishim planifikuar, na iku mundësia. Ashtu ë. Nuk donte Rionin, nuk donte Velia. Pse pse? Donte të ulem ne që të bënte intervistë. Nuk deshte me ty më. Nuk je ide një plak. Po do të bëja ca pyetje çkreti do buri dheu të më përgjigjë. Po çpëri do bëti, i bën ata, i bëri pranvera me Albanin. Më kam dhe un kuriozitete, avashtëni, do të dija për shembull për Sorosin. Apo për trafikun e tmerrshëm të Tiranës sidomos këtë ditë. Apo për ajrin e qelbur, apo për ujin që është zhul fare. Apo lehtë ndërtimit, rënien nga pozita numër 2 e partisë se po e merr vendin tavolan balla. Ndrangjeta teknike. Doja të dija edhe për qend. Doja të dija për qend. Masakrën e qendrës që vazhdon ka vite këtu më bet po. Te menaxhon Roza Lati si është sigurt ajo. Kryesisht doja të dija se kush e ka këshilluar këtë metodën meskine. Të injektimit të acidit, që është makabritet fare. E ka mësuar jeta. E ma janë këto metodat që përdorin këte nga Irani. Metodat e torturës. Base, e ka marrë. Pasaj, shiko, atë ndrangetën mos e përmendme, se aty nuk është përmendur emri. Ka thënë kryetari bashkisë, si e thanë ata, po i pa emra. Pa nuk dije, në fakt, kush mund tjetë kryetari bashkisë, për jetë të rezirë. Së Tiranës. Së në posë Tiranës. Nëse fatkeqësisht nuk u lidhëm dot me studin qendrore. Fatkeqësisht do thosha unë me thënë të drejtën. Fatkeqësi po na iku ky shansi nga duart, po hajde çfarë. Do bëjmë. Vazhdojmë me avazin e programit më të mirë dhe më të shkurtër sot për sot në Shqipëri. Ashtu. Natën e mirë. Nuk. Jo aq të shkurtër. Nuk po ecën ashtu siç ishte planifikuar. Të shkurtër me atë të shkurtër desh do digjesh e vetë ti shok. Programi. Shkon prandaj li shkurtër. Programi. Ça nuk. Nuk po ecën, po thoya, nuk po ecën siç ishte planifikuar. Procesi vaksinimit masiv në qendër të Tiranës, të paktën nuk po ecën. Kemi foda ndivon Ergi. Boshatisë të sheshit Skënderbejit të moshuarit refuzojnë vaksinën kineze anti-Covid. Po këta dje po mbani radhën si pastaj kishte vaksina apo plot. Jo, më ka vaksina ka plot. Nuk ka pleq që duan bëj vaksinat. Se pleqt kanë parë, janë trembur nga lajmet që kanë parë në lidhje me ato dy humbjet e jetës më njëherë mbas vaksinimit me Sinovac. A për 2-3 muaj. Ergi, po. Ndaj po vdesin si morrat. Vdekën në Shqipëri pas vaksinës kineze, mjeku dashur kërkon ndërprerjen e procesit se ka studiuar Eriona. Në një rast të si oplaksa, se çfarë thonë. Po, rabë. Të njëjtën gjë thotë edhe Komiteti Teknik i Ekspertëve çuditërisht. Nuk ka asnjë lloj lidhje midis vaksinimit dhe vdekjeve mbas vaksinimit. Po bëjnë sikse shumë këto. Nuk ka zero asnjë lidhje fare. Është një rastësi komplet. Domethënë, çfarë foto është më fqafsh këtë? Çfarë pjesë e trupit është njerëz? Faktuo. Domethënë, çfarë ndodh është shumë e bukur. Po vdiqje një muaj mbasi të ka zënë Covidi ose mbasi e negativizuar në Covidi, quhet që ke vdekur nga Covidi. Po, sigurt. Vdiqe ca orë mbas vaksinës nuk ka lidhje. Mos ka mundësi tani me këto gjëra tani, nuk ka lidhje. Po mirë, ata ku janë kaq të sigurt të pse as autopsi nuk kishin bërë as nga syti, shikojmë llapat e syve. Nga dinë ata? Po i ka thënë ai lart i gjatë ju. Ai që na kërcënon që ju jap më vaksinë apo s'më votuat të çajin ata. Ashtu është. Dhe për të theksuar ndërkohë sigurinë e vaksinës, një televizion kombëtar, nuk po e them që është Top Channel, ka vaksinuar live në studion e lajmeve spikerin Genta Popa. Genta Popa. Ka shkuar Silva Birra. Patëm me të shkuar. Kjo është Genta, kjo këtej. Kjo ku është dora ime, Genta Popa. E bëri seftë gazetare Genta Popa me live dozën e parë të vaksinës. Silva Birra futet në mes të edicionit të lajmeve, u emocionuar shumë, s'ke dalë njerë televizor Silva. Edhe u emocionuar shumë e shkreta. Në pra audiencë qatë bëjnë. Po pra, qatë bëjnë do të marri shëmbull kjo, këto anë rezikojnë jetën për të marrë të klikime. Se o më lamë mundi o marrë të zidi. O mundi a bësh brendi do, ti po flakën brendi taj. E rikë kur mos bërtit. Sot në drekë nërko ka njësur dhe vaksinimi i gazetarve të terenit në Shërgjën Skënderbej. Ikën dhe gazetarve të terenit. Njësë vaksinimi i gazetarve, nesër vazhdojnë punojnësit e policisë. Iku dhe policia. Ta duheshin njësur që në fillim e këta. Dhe ndërta, njën nga të vaksinuarit është edhe Thimi Samardzhiu i emisionit të mëngjesit. Jo, mos Thimi, jo, mos. Dhe pas ka bërë Thimi këta. Mos Thimi në ashtë gënjeu. Do e ca i emisionit mëngjesit ashtë, se ka ngellur vetë milda aty. Bëjmë gati paketën. Tani do e Paqetën. Paqetën. Çka kam lajme nga bash? Faleminderit. Si brendi duhet brendi. Brendi ja bën shumë serioz tokë fotografi. Si lajme nga bash apo bëhet gati për vaksinën e brendit. Atëherë, kalojmë lajme nga Basha, Lulzim Basha, më njëherë mbas grënës së lakrorit, ka shkuar të haj fli në Kukës. Luli, pas kemi edhe një foto. Haj të flej. Jo, të haj fli. Ka dalë për fushat apo për të ngrënë apo?
Vizita me familje kuksiane, preferuar e ime, a familja flia, nuk e kuptohet. Preferuar, si kur donte atë birekun me qepe domate, të doli flia. Atë e donë korç. Duke se kënjen këmë askaraj. Në kukës tha që do eqë dhe traun, e? Po, e tha. Ta djekim. Ndërko, propaganda qeveritare ka goditur bashën aty ku i dhëmbë më shumë. Në vrimën e mjekër. Jo, i kanë zbuluar një njollë në biografi. Kemi një foto këtë, po, shive Ergi. Zbardhen tre ngjarje kriminale, pjesë një organizate, edhe vllai i ish kreu të mini bashkisë nr. 4 në kohën e Lul Bashës. Ku ishte basha kryetar bashkisë. Okay, çfarë lidhje ka kjo me bashën se... Thuaje prapë, më nga dalte. Ishte kë burrë dhënës, ishte basha kryetar bashkisë, vllai aty burrit që ishte kryetari bini bashkisë 4, është kapë një ngjarje kriminale. Ma që ti gjejnë. Dhe ka fajin basha. Po fal ke pun që po nxiton që apo më shpjegova kë. Shpjegove shumë bukur në fakt. Mbyllje programi këtu në shtëpi. Nëse dëgjoj, mjaftu morën politikë se u kalojmë gjëra të tjera. U teprua. Madonna, Madonna ka zbuluar sekretin e rinisë së përjetshme. Shishi, e prisja nga Madonna. Puthje dhe drogë, nuk plaket kur, Madonna publikon qastin tim dhe të dashurin 26 vjeçar. Kushe Young Zerka është e i dashurin? O e rrgjede e? Ja me jo, nuk është Young Zerka atë është. Është një ti stil. Pra kjo është kjo sekreti, duhet drogë edhe drogë, edhe i dashur 26 vjeçar. Duhet pa tjetër i dashur, e dashur s'bën puna. Pysni Madonën, ose mund të mbysni dhimbje me klor. Me alkohol. Qa du me thënë në bëshmë? Me klorë, ju thoni me alkohol, në themë me klorë, se një mjeshtër gjunaqar nga Saranda ka vërtetuar që me klorë mund të mbytet dhimbja. Si që bëhet? Nuk siguroj do të legat e rakis dhe piu klorë, babaj 4 fëmijëve të nëton t'japë fund jetës. Po se nga troj rakim me... Nga troj shishme... Që ka ndryshe... Po mirë të një... Mirë, ja hodhë... Mirë, pak bim humor... Pra daj po bim humor... Se është mirë, shpëtoj... Ikim tani, e mbyllim. Po, ikim i fuzim nga i shiri nga cipë. Ky emision për të ishte në fund. Ky emision kështu ishte çfarë bëjmë tash. Fundjavë të këndshme të gjithëve, linjën tani do e kalojmë në gjë tjetër, jo pranverës dhe kolegut saj. Do shihemi prapë të hënën. Albanit. Gjithmonë Dudushi. Ka ikur ai spi. Gjithmonë më shkurt nga e hëna e në vazhdim. Ja, do zgjasim të hënën. Fundjavë të mbarë.